Mirësiu gjitha. Shumë falënderit për punën që keni zhvilluar deri tani në mbarvajtje të sezonit turistik dhe të fluksit që ka pasur të dyja pikat kufitare që mbulon këtë territor. Edhe Muriçani dhe Hangoni. Ka pasur një fluks si asnjëherë tjetër. Po vjen mirë për koordinimin edhe në drejtimin e territorit bosnjaku me policinë kufitare të Republikës së Malit të Zi, edhe unë vetë qoftë me kryeministin Abazovic, qoftë me ministrin e brendshëm, kam pasur kontakte ku është dashur nevoja për të ndërhyrë për të kaluar në regjim të lehtësuar. Dhe do t'ju them që sezoni s'ka mbaruar akoma, kështu që puna vazhdon. Dhe kjo është një pikë e rëndësishme, jo vetëm që lidh Shqipërinë me Malin e Zi, por është pjesë e korridorit blu dhe natyrshëm që i numri i madh qytetarësh europian që nisën nga veri i Europës zgjedhin për të kaluar edhe në këtë pikë për të ardhur në Shqipëri apo për të vazhduar poshtë. Kështu që dua t'ju përgëzoj për punën dhe të rrisni gatishmërinë për të evidentuar çdo lloj forme krimit kufitar. Nisëm këtu nga disa të dhëna që mora sot për të parë disa natyra të ndryshme vepra penale të cilat janë evidentuar në vazhdimsi në të pikëtarin kufitar. Kështu që ju përgëzoj për punën dhe natyrshëm si që thonë shkodranët mos ju hyjë vetë jam qetë. Natyrshëm që rezultatet e mira ju bëjnë në erë që duhet vazhdoni të keni rezultatet më të mira. Faleminderit. Mirë se ju gjetëm. Ja ku shpejt. Come sta? Tutto bene, grazie. Tutto bene? Tutto bene, sono in missione qui dall'Italia. Da quando temo sei qua? Sono da quasi un mese e mezzo, vado via adesso il 10 di settembre. Molto bene. Molto bene. Ok, lavoro insieme con sì. I amici montenegrini e albanesi. Sì, anche i nostri. Grazie. Grazie, molto gentile. Alla prossima. Alla prossima. T'ju falenderoj për punën që bëni së bashku me policinë e Republikës Shqipërisë. Falin, që sara gjithë sa policinë në Albanië. Reci, do ima modu që sara gjithë. Kem jo. Tot bashkëpunim një shumë të mirë, tot. Shqipëria dhe Mali Zi ka një bashkëpunim shumë të mirë të gjitha struktura lisbatuse me njëra tjetërë. Albanija i të natura ima ju dobre odnosi jetëm në që drupëm, tako da po procedurë të ku ka kështë në të dëvorit i ndjetë. Dhe gjë rastin të falenderoj edhe kryeministrin Abazovic edhe ministrin Filipagjic për bashkëpunimin që kemi pasur edhe në... Në shumë prejri këtë da se zafalion i Abazovicu, presidit u vladi, i ministri policje, Për lehtësimin e procedurave në gjatë kalimit në kufi në sezonin turistik. Za ka ishtë të smëse olashali sebe, këna që i broj putnika da shto bi vërshe i lakshe në gjithani që njështë prolazim. Reci, të vilo do nas të trudit së nësili ljudi që të përshe da përgjë u granit që... Ka kështë dherë të ne vetët. Ke marrë shdo aktivitet sa ma të fort për të qarkullohet ma shpetit e ma shpetit për mos në panë dalje me të kupinit. Dobro. Dobro. Se falju e në reci së të rejnë. Shumë faleminderit për të rejnë. Shumë faleminderit. Si e? Mirë? Respekte.